Emergjenca civile ka rritur alarmin për rrezikun e përmbytjeve. Në një informacion paraprak kërkohet që duke nisur prej datës 30 nëntor deri në 40 nëntor të bëhet kujdes në qarkullim, për shkak se parashikohen rreshje me intensitet mesatar dhe të lartë të shirave që mund të shkaktojnë përmbytje. Ndërkohë bëhet e ditur se rreshjet maksimale ditët e fundit i kalojnë vlerat e 100 mm në 24 orë. Nga llogaritja paraprake këto rreshje pritet të sillin përmbytje në lumenjtë mëdhenj, përveç vërshimeve të lumenjve të vegjël dhe përmbytjeve urbane në varësi të gjendjes së kanalizimeve në qytetet kryesore si Tiranë, Lezhë, Durrës, Korçë, Berat, Vlorë, Fier dhe Gjirokastër, ndërsa qarqet më të rrezikuara janë Fieri dhe Vlora, ku ka mundësi të lartë për përmbytje në basenet e lumenjve Vjosa dhe Seman. Gjithashtu edhe lumi i Shkumbin mund të shfaqë përmbytje përgjatë fundit të ditës së premte. Efektet e rëndësishme të përmbytjeve në pjesët fushore të qarqeve Vlorë dhe Fier parashikohet se mund të ndodhin në pjesën e parë të ditës së shtunë, 2 dhjetor 2017. Në pjesët e sipërme të këtyre baseneve në qarqe Gjirokastër, Berat, Elbasan, përmbytjet mund të ndodhin gjatë ditës së premte, 1 dhjetor 2017. Ndaj emergjencës civile, udhëzojnë në mënyrë të veçantë të gjithë prefektët e qarqeve, drejtuesit e bashkive dhe drejtuesit e institucioneve qendrore dhe vendore, për marrjen e masave urgjente për sigurimin e kushteve për jetën normale të komunitetit. Për këtë kërkohet mbledhja e shtabit të emergjencave civile, paraqitja e raporteve nga autoriteti rrugor shqiptar, OSHE dhe qendrat shëndetësore.